se do doja të shkonim në një tjetër lidhje direkte, këtë herë në qytetin e Durrësit, duke pasur disa arrestime të rëndësishme, për të cilat do të na jap detajet kolegja Kloida Gjuzi. Kloida, të përshëndes, çfarë ka ndodhur atje? Përshëndetje Dorela, janë arrestuar 6 inspektor të autoritetit portual të Durrësit, të cilët mbi të cilët rëndojnë akuzat për veprat penale të shpërdorimit të detyrës dhe korrupsionit pasiv për shkak të detyrës. Janë arrestuar respektivisht inspektor Kalosh Sula, Luan Çelaj, Barcel Farruku, Naim Kadrimi, Isametin Vranezi dhe Eduard Matmuja. Pikërisht këta punonjës dyshohet se kundrejt shumave monetare kanë lejuar që të kalojnë pavarësisht se kishin të ndaluar kalimin në zonën Schengen, shtetas të ndryshëm nëpërmjet autoritetit portual të Durrësit, nëpërmjet portit të Durrësit, në këmbim, siç e thash, të vlerave monetare, të cilat variojnë nga 5 deri në 100 euro. Janë pikërisht këta punonjës policie, ata të cilët kanë lejuar të kalojnë edhe persona të cilët kanë qenë të shpallur në kërkim nga drejtësia apo autoritetet shqiptare, sigurisht në këmbim të parave. Gjithashtu, inspektorët të cilët janë vënë pranga dhe janë akuzuar pikërisht për shkak të korrupsionit, dyshohet se kishin lidhje edhe me 20 shtetas të tjerë, po ashtu ish funksionar apo ish punonjës të portit të Durrësit arrestuar më parë për këtë vepër penale dhe dyshohet se kishin lidhje me ta në mënyrë që ky kalvar për sa i takon pikërisht korrupsionit të mund të vijonte pavarësisht se gjykata e shkallës së parë ata shtetas pra 20 shtetas të arrestuar kishte dhënë një vendim që ishte pikërisht ajo e detyrimit të paraqitjes në policinë gjyqësore. Kështu që janë në fakt rastet përsëritur ato që vijnë nga qyteti i Durrësit respektivisht nga porti i Durrësit ku shërben si pikë kalimi shumë pika kyçe e kalimit në territorin e Shqipërisë duke bërë kështu që pikërisht inspektorët apo doganierët edhe më herët që kemi pasur raste të bën prej e korrupsionit dhe të mund të lejojnë mandej kalimin e palishëm të shtetasve të shpallur në kërkim siç ishte rasti i fundit, por edhe të atyre që e kanë të ndaluar kalimin në zonën Schengen. E kuptoj, Kloida. Të falenderoj për informacionet.